dramatike se asnjë shtet tjetër në kontinent. Vendi porëshket me shpejtësi drejt falimentit në tregun e punës dhe shkak për këtë është agenda antikomtare e shpopullimit e regjimit të Edi Ramës. Sipas Institutit të Statistikës, në vënd të rinjve, tash drejtimin e tregut të punës e kanë marrë në dorë pensionistët. Dhe më konkretisht, në tremujorin e partë të vitit, numri total i të punësuarve në Shqipëri u rrit me 5.000 vetë. Për të njëjtën periudhë, numri i të punësuarve me moshë nga 15 deri në 64 vjeç u ul me 12.000 vetë. Pra, në tremujorin e partë të vitit, Shqipëria punësoi 17.000 pensionistë me moshë mbi 65 vjeç. Me këtë panoramë, që raportojnë në shifrat zyrtare të papunësisë, lokomotiva e rritjes së punësimit në Shqipëri rezultojnë pensionistët. Pjesa dërmuese e rënjes së punësimit në moshat 15 deri 64 vjeç erdhi pra nga të rinjtë. Sipas Instat, në tremujorin e parë të vitit, numri i të punësuarve me moshë 15 deri 29 vjeç u ul me 11.5 mijë vetë, duke rënë në 264.000 vetë nga 274.5 mijë që ishte në tremujorin e fundit të vitit të kaluar. Pra të rinjt, mosha më vitale në ekonomi kanë humbur masivisht vendet e punës. Ndërkohë, në rang të përgjithshëm, punësimi është rritur nga armata e pensionistëve, të cilët rezultojnë se po udhëheqin rritjen e punësimit në ekonomi. Në perspektivë, mos adresimi i menjëhershëm dhe në mënyrë agresive i këtij fenomeni do të ketë pasoja katastrofike për një vend si Shqipëria. Dhe trishtim më të madh nuk mund të ketë. Shkatërimi i proceseve zgjedhore, siç ndodhi më 14 maj, nuk synon gjë tjetër vetëse të nxisë akoma edhe më shumë largimin masiv të rinjve që nuk shohin mundësi për një të ardhme të sigurt dhe me dinjitet në Shqipëri. Ndaj, për Partinë e Lirisë, betejë për demokracinë dhe për votën e lirë do të jetë vendimtare kundër shpopullimit të Shqipërisë. Duke filluar nga nesër, me konstituimin e Këshillit Bashkiak të Tiranës, këshilltarët e rinj të Partisë së Lirisë do të jenë jo vetëm zëri i të rinjve, por do të bëjnë gjithçka në funksion të rritjes së llogaridhënies dhe transparencës, por edhe të rritjes së besimit te fuqia e të rinjve për ndryshim. Faleminderit.